Trashëgimia e futbollit e Diego Armando Maradonës është e madhe, por ajo mund të kthehet në moll sherri mes fëmijëve të tij. Ekipi i trashëgimtarëve në Parim përbëhet nga 5 fëmijë të njohur zyrtarisht, të cilëve duhet ushtohen tre niprit dhe mbesat. Nëntorin e vitit kaluar, Maradona publikoi një video në Instagram në cilën i nxirrte nga trashëgimia vajzat e tij Dalma dhe Juanina, që kishin vënë në dyshim shëndetin e tij dhe thoshte se do t'jepte gjithçka për bamirësi. Një iniciativ kjo që shkaktoi një krizë të vërtet familjare edhe për shkak se trashëgimia përbëhet nga pasuri dhe investime me vlerë të madhe, disa në Argentinë dhe të tjera në pjesë të ndryshme të botës, ku El Pibe de Oro ka punuar si trajner ose lojtar. Më pas Maradona u afrua me dy vajzat, por ndërkohë të gjithë pasardhësit e drejtë për drejtë mund të shfaqin pretendime për pasurinë e tij dhe flitet që El Pibe ka dhe 6 fëmijë të palishëm. Sipas një portali vendas, pasuria e kampionit Argentinas do të vlerësohet në vetëm 100.000 dollar, pavarësisht kontratave faraonike dhe fitimeve të mëdha, ai shpenzoi shumë dhe pati edhe problemet mëdha me taksat e papaguara.